Në zhvillim avioni me 150 pasagjerë që ishin nisur nga Brukseli, transit nga Zyriu për të ardhur më pas në Tiranë, kanë mbetur në Zyri aktualisht. Unë do të kem një lidhje të drejtë për drejtë me Alba Brojka, ajo punon për European Endowment for Democracy. Mi mbroma, Alba, ku ndodheni aktualisht dhe çfarë ndodhi me avionin tuaj, ku ndodhet dhe i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Lajçak? Mirë mbrëma, faleminderit që zgjodhët komunikoni çështjen në emisionin e darkës. Për momentin jemi në pjesën e portës, ose gate-it si që njëhet ndryshe në aeroport. Supozohet që fluturimi të kishtë ndodhur rreth orës 13:40. Në fluturim ishin qytetarë shqiptarë edhe të huaj që vinin nga vëndet të ndryshme, një pjesë ishin qytetarë të cilët vinin me një avion tjetër nga Brukseli, po një pjesë e mirë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që prej orës 13:40 deri në 16:00 e pak nuk kemi patur komunikim nga përgjesit e kompanisë. Është në vetëm që do në komunikohet në një moment më vonë nëse fluturimi është tyrë apo do anullohet. Dhe rrethorës 16:30 në Mosgaboj morëm një email ku fluturimi anullohet. Dhe edhe njëherë pas kësaj kohe me nxitjen e qytetarëve u kërkua që të ketë më shumë komunikim nga ana e kompanisë. Por për momentin, jemi transferuar edhe njëherë të kjesa e portave nga hapsira janë tabulinat e ndihmës, apo help desk që shuën ndryshe, ku ne supozoj që të merrnim informacion më shumë, apo për të rivendosur, riskeduluar... Alba, nuk di nëse ja u ka thënë kompania, por burime... Jo zyrtare, por të besueshme, pranë Ministrisë së Transporteve na thanë se kjo kompani nuk ka pasur leje për të ulur në Shqipëri, pasi aktualisht në Rinas po ulen kompanitë të cilat kanë nënshkruar marrëdhënie dy palëshe, marrëveshje mes shteteve, dhe është vetëm Serbia, Austria dhe Greqia që ka marrëveshje me Shqipërinë. Në këtë rast, nuk e di nëse kompania ja u ka thënë këtë që i është komunikuar nga shteti shqiptar të mos u thonte, kam përshtymin që duhet i thoni që t'u lejoj t'u gjej mënyrën për t'u sjellë në Shqipëri, pasi në farë mënyrë me sa duket nga kjo pozicion dhe nga kaq informacion sa kemi, është përgjegjësia e kompanisë që keni mbetur në Zyri. Ja u ka dhënë këtë informacion? Pikërisht, ne kemi insistuar me kompaninë, me informacionin e pak që na është komunikuar, të cilat janë arsyeja e anullimit të fluturimit. Sipas kompanisë, pretendimi është që leja ose autorizimi për avionin që t'ulej në Tiranë është anulluar në minutë të fundit. Dhe unë di, kam dëgjuar nga qytetarë, pasagjerë që kanë prenotuar fluturime dhe vjen në darkë dhe çdo gjë ka shkuar mirë. Madje fluturimi im supozohet të ndodhte me Austrian Airlines, që të cilët më drejtuan në këtë lloj fluturimi, pasi fluturimi që kishin skeduluar u anullua. Ju kanë dhënë ndonjë itinerar të mundshëm aktualisht apo thjesht jeni në pritje të një komunikimi me kompaninë? Asnjë gjë e sigurt deri në këtë moment, na thon vetëm që do qëndrojmë në aeroport gjatë natës, që do na japin dy shek për të qetur në hapësirën e aeroportit. Ndërkohë që pretendimi vazhdon të jetë i njëjtë, që ata kanë pasur leje dhe leja është anulluar për shkak të destinacioneve të ndryshme nga vini qytetarët, kjo për shkak të rrezikohet shpërndaj më shumë virusi. Dhe ndërkohë ata pretendojnë që akoma në komunikim me autoritetet shqiptare për të arritur këtë zgjidhje. Unë kam insistuar që ti sugjerohet kompanisë edhe autoritetave shqiptare që një fluturim të ndodhë të paktën nesër për në Tiranë dhe qytetarët të karantinohen. Vetëm, Alba, të lutem, nëse ke mundësi të flasësh me kompaninë, nga informacioni që kam edhe në këto momente tashmë zyrtar pranë Ministrisë së Transporteve. Kompania nuk ka leje, nuk e ka pasur kur në asë një moment lejen që të ulej në Shqipëri. Kështu që do doja që të verifikonit në çdo moment se çfarë do të ndodhë me ju, sepse ndoshta nesër nuk mund të ketë gjithashtu lejen, pasi duhet një marrëveshje dy palëshe, midis shtetit shqiptar dhe Zvicrës ku ju ndodheni aktualisht. Ndërkohë, ndodhet aty zoti Lajçak apo është larguar nga aeroporti, e keni parë?
Për momentin, zotin Lajçak nuk e kam parë në ambientet e aeroportit. Dekord, uroj që ta zidin sa më parë dhe nëse ju duhet sërish informacionin nga Euronews Albania e keni derën të hapur. Faleminderit. Faleminderit.